Shikoni, thotë Silvazët. Shikoni. Silvazët. Po kallzoja. Jo, jo, është me unë përderisa flas me ty, është çështje jemja dhe e jotja. Nëse ti po thu që të respektoj si shoqe të ngushtë, po, po unë jam tu bo muhabet me ty dhe ta thash atje, prej deri praj. Nëse ma bëre si kusht, po të respektoj po, si shoqe. Po, përderisa unë foli veç me ty, është kusht çdo sen që na folim bashkë. Jo, unë nuk po them ça fola me ty. Nëse ti më thu se kam shoqe të ngushtë Albën, të kam shoqe të jo, ngushtë ty. Jo, se kam shoqe të ngushtë. Mbaje muhabetin me ne ve dy. Albën e kam xhan kaq. Po mirë se do dalë në prime gjithçka. Po do dali. Ça do që është? Ose ti kallzo vetën që Jo, me që se ma bëre si kusht, po ta pranoj. Po përderisa unë të tham Ester, hajde folim veç bashkë. Po, unë nuk po flas se jo që folim bashkë me njëra tjetrën. S'ka gjë. Po s'po të rri n'gojë një sen që jo, foli jo, me ty. E mu gjithçka më ka nejt që ke që ke fol ti. gjithçka. E, nëse të rrin maje pra, dura edhe 5 ora, 6. Okej. Me që se është kusht i shoqës, po e lë. Është kusht i shoqës se po foli veç me ty, unë s'po foli me krejt. Nuk po flas muhabetet që folim bashkë. E. Ai muhabet ka me dalë në prime. Nuk po flas muhabetet që folëm bashkë, po të them edhe një herë, po sillesh shumë keq. Po nuk po sillna unë keq. Po. Mu po m'vjen inati se përderisa para 5 minutave tha të kam shoqe të ngushtë, e unë thash ty. Ty mo vlla, asnjë lloj personi tjetër këtu. Nëse unë ty të kam shoqe të ngushtë, të kallzoj diçka. Jo, s'është muhabeti joti fare. Nëse unë të kall, është muhabeti jem, se unë po ta them ty. Që unë e kam dëgju me veshët e mia dhe me sytë e mi e kam pa. Me që se bëre me kusht nuk flas. Do ulemi andi? Po. Jo, jo, s'ka. Ha? Jo, s'ka. Do ulemi andi? Po. Të dy apo? Po. Po. Po, moj. Tu apo të divanit atje? Rrim këtu, është dia. Nëse që e kam me kusht, e lë me kusht. Pra. Po, në rast se të ka thënë diçka që e kanë bërë tjerat, nuk ka lidhje me ato, edhe i bie s'është Po, e lë, vetëm për hir të shoqërisë që kam me atë, se përndryshe do kish do ta kisha thënë tani. Meqenëse ma bëri me kusht, po e respektoj dhe kushtin e fundit që po më vë. Ky ky është kushti i fundit. Po puna është se kushtin tani ta përmendi, jo paraprakisht. Meqenëse ma bëri me kusht, po pres që dali. A ke çak pak?